Urimi special I Shyhrete Behlulit që ja bëri djalit për ditëlindje. Ky është urimi special që Shyhrete Behlulit ja bëri djalit për ditëlindje. Thuajse tërë familja e këngëtares Shyhrete Behlulit janë bërë persona publik e mjaft të njohur. Nuk bën përjashtim as djali I vogël I këngëtares Urimi. Ky I fundit sot ka ditëlindjen dhe ama këngëtarja Shyhrete Behlulit I ka bërë një urim mjaft të këndshëm. Shyhrete Behlulit shkruan: "Urime ditëlindjen o ylli që shëndrit." Për t'u informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.